tretje, përshëndetje dhe mirë se erdhat. Sot, sigurisht, do të kemi një tjetër program. Me sigurisht shumë prej jush janë me pushime, duke shijuar ditët e ngrohta të kësaj vere, ndërkohë që ne do të jemi me një të ftuar të veçantë, e cila vjen për herë të parë në studion tonë. Në fakt, ka vetëm pak vite që jeton në Shqipëri. Ajo është një blogere e re nga Bielorusia. E ka zbuluar Shqipërinë në një udhëtim turistik në vitin 2020 dhe që nga ai moment ajo vendosi të qëndronte dhe të jetonte në Shqipëri. Ka rënë në dashuri me këtë vend, me vendin tonë të mrekullueshëm dhe e kuptojmë shumë mirë, kështu që ka arsye pse të mos bjerë me bukuritë e jashtëzakonshme që ofron Shqipëria. Ajo tashmë është një blogere, fotografon, bën video të vendit tonë, por sigurisht ka mësuar dhe gjuhën shqipe. Madje jam son edhe atyre që duan ta mësojnë gjuhën shqipe, pra që kanë ardhur të huaj këtu dhe që duan të perfeksionojnë pra shqipen. Po kështu edhe gjuhën e vet, po do t'na rrëfej sot në studio të gjithë historinë e saj. Darja Dajneka. Darja! Darja, mirë se erdhe. Elegante, Darja edhe modele mund t'ishe e pare në vetë. Mirë se vlogere, fotografe, videomaker, përkthyese, mësuese gjuhës shqipe, të gjitha, sepse Darja realizon bën kurse të gjuhës shqipe, apo jo? Për fëmijët e vegjël. Kështu që mund t'ishe e pare mirë dhe modele, se të ne bën dhe sila ta shumë dojnë. Do provojmë. Do t'a provosh. Të falenderoj që je këtu edhe jam shumë kurioze të t'njo. Faleminderit. Stoj të ulesh e dashur. Ulemi me Darjan. Darja nga Bielorusia ka zgjedhur Shqipërinë të jetojë, ndërkohë që ne do ta prezantojmë në një material që kemi përgatitur, është një profil për të, një insert, e shohim dhe kthehemi në studio në intervistë me Darjan. Darja Dajneka është 23 vjeçare nga Bielorusia, e cila flet në mënyrë të shkëlqyer gjuhën shqipe. Ajo është menaxhere medjave sociale dhe blogere, dhe çfarë e bën të veçantë Darjan është historia e saj e jetës, tashmë e krijuar në Shqipëri. Në vitin 2020, gjatë pandemisë së koronavirusit, Darja erdhi për herë të parë në Shqipëri, por pak kohë me miqtë e saj pa e ditur që ky udhëtim do të ndryshonte jetën e saj. Ky ndryshim i madh ndodhi që nga jeta e saj private ku njohu dashurinë e saj, mësimi i gjuhës shqipe dhe fillimi i karrierës së saj si blogere dhe menaxhere e medjave sociale. Ajo ka platforma ku jep kurse online në gjuhën ruse, angleze dhe shqipe. Pasioni i saj për fotografinë dhe videografinë bën Darjan që të postojë kontent të veçantë, duke promovuar kështu bukurinë dhe kulturën shqiptare me ndjekësit e saj nga e gjithë bota, duke i treguar atyre se sa e bukur është Shqipëria. Kishte profili për Darjan, i realizuar me video të bukura që ti ke bërë dhe ke ndarë në mediat e tua sociale, të gjitha të regjistruar në Shqipëri, pra video që ne shfaqim janë të gjitha vende të Shqipërisë. Si u gjendet ti në Shqipëri, Darja? Fillon na trego pak historinë tënde. Në 2020, ne kam të saktë, ky është viti kur ke mbritur këtu. 2020, unë isha në Universitetin Mjekësie në Bielorusi dhe filloi koha koronavirus. Koronavirusi, po, edhe herë pare në gjithë Bielorusi, mjekësi shkoj tek online edukimi. Edukimi online, si kudo, si kudo. Sepse mjekësi nuk duhet të shkoj atje, ne jemi punojnë me njerëzit, me shëndet, edhe nuk është online. Edhe... Kjo deri sa të dilte inteligjenca artificiale, pastaj se sa të bëhet tani rrugës është për të diskutuar kjo temë. Po deri në 2020-ën kur shfaq koronavirusi, mjekët duhet ishin patjetër në kontakt të drejtë për drejtë me pacientët. Po, edhe unë shkoj tek online edukimi edhe mendoj pse jo të shkoj të udhëtoj diku. Unë isha... Pra do me thëni bjetë këtë qënë vera e 2020-ës. Po, vera. Kur le temi kaloja i momenti i lockdownit, mbyllja totale, që me sigurit e të juve, si që mbyllë praktikisht gjithë bota, dhe më pas ti vendose në verë të udhëtosh. Na po. Aj sa mund të udhëtoj gjatë asaj vere. Po. Se shumë pak kanë qënë personat që kanë udhëtuar në verën e 2020-ës. Po, vetëm Shqipëria dhe Bielorusi ishi i hapur për udhëtime, dhe unë mendoj pse jo. Për farë unë nuk e di çfarë është Shqipëria. Unë vetëm... Se kishe idenë fare, se kishe quar ndonjëherë. Jo, a fare. Unë nuk di edhe ku është këte vendi konkretisht në map, por... Në hartë, po. Po, unë mendova që duke të shkoj, të shkoj që pra ti shkove le themi në një agjensi udhëtimi, edhe ata të sugjeruan që vendet që janë të hapura tani, ku ti mund të bësh plazh, mes të tyre ishte edhe Shqipëria, nga ato pak vende ishte edhe Shqipëria. Po, ishte Egjipt, ishte Turki, edhe... Egjipti, Turqia edhe Shqipëria. Edhe Shqipëria. Ne marim këte Shqipërie. Zjo dhe Shqipëri. Po.
edhe shkojmë, kishe direkt fluturimi nga Minsk deri në Tiranë. Ishte 2 orë, ishte perfekt, është një herë dhe pastaj mbyll. Po, edhe kur unë vi në Shqipëri, ne shkojmë në Sarandë me dy shoqe, edhe ne e kuptojmë çfarë është këtë vendje, që është njerëzit që do të ndihmoj në gjithë kohë, që ata është shumë lumtur, që Shqipëria është shumë bukur, është deti, është mali, por në Sarandë nuk është shumë mali, por kur ne shkojmë të vizitoj Vlorë, Gjirokastër në Çmendur për këtë. Është shumë bukur. Shumë bukur, po. Gjirokastra, fantastike. Edhe unë... Ti patë mundësi të vizitoje këto aty, a? Po. Referat, u lafër. Po. Në këtë udhëtim, ne udhëtojmë 2 javë. Për 2 javë kishtë të ardhur. Po, edhe ne shkojmë tek një lokal, edhe një dashur është 5 vitë bashkë. Pra du me thënë, u njojë në një lokal, në një bar? Po, një lokal, ne shkojmë me shoqe, a i shkojmë me... Me shokët, po, më vlaj. Po, edhe ne... U njojë në lokal? Në lokal. Në biseda aty? Po. Po, edhe ne fillojmë të bisedojmë, ne pastaj filloj të udhëtoj, bashkë me shoqe, me shokut. Pra, u njohë aty me... Po. Sot aktualisht jeni të dy bashka, po jo? Po. Jeni cift. Pra, më të rego pak si lindi, si nisi njohja juaj aty. Sepse ti kishe ardhur vetëm për pushime. Po, unë kam ardhur vetëm për pushime, edhe unë më pëlqen këte lokali. Nuk e di tani është emri, por unë shkoj atje gjithdo ditë për të pi kafe, për të ha diçka, edhe ai kujto që jam atje gjithdo ditë, edhe pëlqen shumë nga fillimi, edhe... Tjetër herë a i vi edhe filloj të diskutoj me mua. Filluat të flisni? Po. Okej, po, do më dhënë, qëfar e bëri këtë histori, ndryshe nga një histori vere, njohje në një vënd turistik, qëfar të bëri ty që ti të vendosje të qëndroje më pas këtu? Pra të anulloj udhëtimin tëndë, të anulloj planet e tua dhe të meri totalisht i drejtim tjetër në jetë? Ja, i të regoj action buri, mashkoll, a i të regoj gentleman action. Të regua shumë i sjelëshëm, shumë... Po, sepse kur në ishë në Bielorusi, unë pas ta i shkoj në Bielorusi, prindre nuk do të vazhdoj këtë lidhje, sepse është vetëm për pushime dhe ka që mbaroj. Pra, më thuaj pak, ti ndonjë vetëm 2 javë apo e zjatë e pushimin tëndë? Jo, unë shkoj për 2 javë, dhe pas ta i shkoj të Bielorusi, unë kam pravime, unë kam universiteti. Pra, për 2 javë ti u këtheve, ndërkohë i bje satë. Sa kishe ti që e njëje ato djalin? Një javë? Po një javë, po. Se është të bje, gati-gati, jo, 10 ditë. Pra një histori 10 ditore, ama ti kishe rënë në dashuri, kokë e këmë. Po, ne flasë. Shko në shtëpi, në familje, në Bielorusi. Po. Edhe i thua atyre që unë kam rënë në dashuri me një djalë në Shqipëri. Po, unë kam të reguar, po ta tha, jo, është vetëm për pushime. Duhet jetë një histori pushime, duhet të gjullat shumë, thë prindit. Edhe a i zgjej si të bëj, a i vetëm je plulli në shpi, dërate. Pastaj ne mendojmë për të njohër një herë në Stambol, edhe atje ne diskutojmë që atje do fillojmë diçka e bashkë dhe diskutojmë si është. E qartë, pra ishte diçka e rëndësishme, ti e ndive që ishte diçka e rëndësishme dhe ishte, le themi, kjo dashuri, kombinuar me dashurin për Shqiprinë dhe për bukurit që ti pe aty, që do bëri që ti të ktheheshe në Shqipëri dhe të vendose të jetoj e këtu. Pra, le themi ke gati 4 vite, që jeton në Shqipëri, u bën 4 vite, vera 2020-ës me vera 2024-ës. Nërko, fakulteti ka mbaruar, ke mbaruar miksin? Jo, unë lej universitetin në viti 4, miksi, po, por unë tani do vazhdoj këtu në Shqipëri dhe bëj universiteti miksi. A, do vazhdoj miksi këtu? Po, tani unë pravoj të diskutoj për këte gjera, për dokumente, edhe do vazhdoj miksi këtu në Shqipëri, sepse unë do më shumë këte, është pasion ime, që unë dojë të bëj estetiste dermatologi, edhe unë më pëlqen shumë të mësoj miksi. Kështu që do të vazhdoj studimet këtu. Për këta arsye ke mësuar edhe gjuhën Shqipe, i ke hyrë gjuhën Shqipe mirë, si të shdukur gjuhën Shqipe? E vështirë, e letë? Kë filloj të mësosh? Nuk mund të tha që është vështirë, sepse nuk e di unë ka për shumë shpejt gjuha. Nuk flesh shumë mirë me gramatikë, por për mu ishë shumë rëndësishme të filloj të kuptosh njerëzit dhe të filloj të flasë, të tregoj qëfar unë mendoj, për shembol. Edhe tani
jam perfekt me këtë. Po unë e kuptoj të gjithë, çfarë njerëzit sa, edhe këtë është kaq. Tani unë mund të filloj dhe emisime dhe me shumë punë këtu. Kështu që e gati. Po prindrit e tu kanë ardhur ndonjëherë në Shqipëri, kanë parë? Akoma jo, sepse unë do të bëj këtë herë para që ata do vi, shumë shumë bukur, edhe unë do paguaj për të gjithë, do bëj shumë bukur. Kështu që do të dhurat, po, udhimin e tyre këtu. Mirë, më trego pak tani këto 4 vite, pra ke bërë shumë gjëra, le të themi, ja, me gjuhën shqipe në mënyrë intensive. Sa duhet të thënë gjuha shqipe është e vështirë në fakt, ëh. Në fakt po. Do të ke këtë prirje për fatin tënd të mirë që ke kapur më njëherë, por nuk është aq e thjeshtë. Gjuha shqipe t'ia ke dal mban më së miri. Besoj që e vazhdon, ëh, për ta mësuar nga ana e gramatikës, por je në anglishtën shumë mirë, rusishtën gjithashtu, pra ti jep ndërkohë edhe kurse gjuhësh të huaj apo jo? Po. Rusishtën dhe anglishtën, apo edhe rusëve të vegjël që mund të ketë këtu dhe që duan të mësojë shqip. Ke raste të tilla? Unë di edhe bielorusisht, por ne nuk përdorem këtë. Ka bielorusisht, po flas njerëzit nga fshati më shumë, apo me shumë mosha. E qartë, e qartë. Po. E kuptova. Sepse tani është gjuha e parë rusisht në Bielorusi. Qartësisht që janë të gjitha ato shtetet aty që e kanë këtë gjuhë të parë. Mirë shumë. Më trego diçka tani nga jeta jote në Shqipëri. Ti bën blogeren, fotografon, promovon Shqipërinë, me siguri gjithë miqtë të tu që të ndjekin bëhen kurioz për të ardhur për ta vizituar. Çfarë i thua për Shqipërinë ti atyre? Ata e pëlqen shumë Shqipëria sepse unë bëj shumë bukur video, foto, unë më pëlqen shumë këtë edhe nga nuk e di, 2010 unë filloj të bëj fote me telefon, pastaj unë bëj me kamera, bëj me dron, edhe unë tregoj këtë bukurie Shqipërisë, sepse unë e kap këtë vogël bukuria, nga vogël detaje, edhe unë tregoj, edhe ata do shumë, edhe unë kam disa rrjetet sociale, në TikTok, në Instagram, në Telegram, por në Shqipëri nuk përdorem. Nuk përdoret. Rrjetet, edhe unë tregoj si është Shqipëria në realitet, si janë natyra, si janë njerëzit, edhe ata do shumë të shkojë dhe shumë njerëz shkruaj për mua si unë mund të vi, sugjeroj pak fluturime, sugjeroj pak hoteli, restorante lokale, edhe unë më pëlqen shumë këtë që unë bëj njerëzit të vinë në Shqipëri. Bukur. Më thua diçka, cili është vendi i preferuar në Shqipëri? Unë më pëlqen shumë Vlor. Vlora. Po, sepse është vendi për mua me deti dhe me mali. Në Bielorusi ne nuk kemi asë gjën nga ate, edhe unë filloj atje shumë qëtë. Bielorusia është e sheshtë? Po. është plaj, le të themi, rrafshnalt. Edhe unë filloj atje shumë qëtë, shumë lumëtër, kërën shikoj këte. Dhe njerëzit me pëlqen shumë nga Vlorë. Po, unë jetoj në Tiranë. Jeton në Tiranë. Mendon të jetosh përgjithmonë këtu, do me thënë, sigurisht, bashkë me partnerin tëndë. Keni menduar të qëndroni në Shqipëri, këtu e në planet, apo e mendon do shta dhe këthimi në Bielorusi? Jo, në Bielorusi nuk këthejhem, sepse Bielorusi nuk ka diçkate, nuk e disi të shpigoj. Ti nuk filloj atje shumë mirë, sepse unë kam jetuar atje dhe njerëzit nuk është shumë lumëtër, nuk ka shumë mirë pamje, nuk ka shumë mirë njerëzit që lumëtër që ata pikafe, vetëm pikafe në mëngjes, ata e shumë lumëtër si në Shqipëri, po në Bielorusi jo, njerëzit është me ftohtë, nuk pëlqen të rria atje, sepse ata shikoj me ftohtë sytë, edhe këtu në Shqipëri është të gjithë ndryshë. Si janë shqiptarët, na i përshkruaj pak. Ata janë shumë me dashur, me lumtur, ata është gati për dihmoj për mua gjithmonë. Të hy në biseda, të flasin, të të njohin. Po, gjithmonë. Edhe unë filloj si në familje, është si i madhe familje me shumë njerëzë që unë nuk e di ata. Në marketë, ata për si je, mirë, po. E i kemi këto të mira.
Edhe jemi ndër të paktët kanë përshtypjen që i kemi këto zakone, kështu që sa mirë që i kemi edhe ti ruajmë. Bëjmë përshtypje të huajt. Imagjino sa vendosin të jetojnë në Shqipëri pikërisht për këto gjëra që ne kemi. Duket sikur si vlerësojmë nga njerëz se i kemi për ne na duken të zakonshme dhe janë të përditshme. Por një të huaj që se ka jetuar diçka të tillë edhe s'ka këtë lifestyle më herët, i bën përshtypje dhe vlerësojnë shumë. Mirë, na pëlqen ky fakt. Të pëlqen kafja turke këtu apo kafe ekspres për pizza kurisht? Unë pi përmend kafen më herët. Unë nuk pi kafe turke, unë pi më shumë cappuccino, po unë filloj këtë gjë që unë pi çdo ditë në mëngjes kafe dhe rri 2 orë. Po si shqiptare. Muhabet, muhabet. Edhe në Bielorusi kur unë vija atje, unë shkoj me shoqe për të ngrënë diçka dhe unë tha, jo, për para kafe, pastaj të hëmë diçka. Pastaj, marim shtruar, shtruar dhe mine këtej. Mirë, cila është një pjatë tradicionale shqiptare që ty të pëlqenë më shumë? Unë me pëlqenë shumë lakror me shpinaq dhe me pëlqenë birek me gjizë. Shumë. Super, ja, edhe zonja të aprovoj, zonja të publikut, se me sikur janë dhe pjesë me nusë të tyre. Mirë, më trego përsa i përket zonave malore në Shqipëri. Ti edhe aty ke udhëtuar, ke bërë foto, ke bërë video? Tek Llogara. Edhe Llogara e malë është, po. Unë ishe vetëm tek Llogara, edhe tek një hoteli atje, nuk këtë dje si është emri. Me pëlqen shumë, po do të shikoj edhe me shumë North of Albania. Veri unë e Shqipëris. Po, sepse unë e di që atje është shumë e bukur. Unë ishe në Korçë, unë kam pasur, por unë do me shumë të vazhdoj atje në këtë rrugë. Do të të mahnis edhe veri unë Shqipëri, sepse është totalisht ndryshe, sigurisht, por është pa që bukur sa juku, po ka tjetër natyrë, tjetër pejzazh. Mirë, shoqëri, shoqë që ke bërë këtu, më tregoj pak si është një ditë e zakonshme jotja. Po, unë kam shumë shoqëri, shumë shoqën nga këte moment që unë filloj të bëj TikTok, shumë njerëzit nga Shqipëria, nga gjithë botën, nga gjithë vendjen nga bota, filloj të shkruaj për mua, të shkruaj të pi një kafe, edhe unë kam shumë shoqë nga Shqipëria, dhe pa tjetër shumë shoqën nga Rusia, nga Ukrajin, nga Bielorusia. Që kam vendosur që jetojnë këtu, po? Po. Pra i keni kryuar një loj komuniteti, apo jo, dhe takoni me njëra tjetërën. Po, dhe jam perfekt me shqiptarët, me njerëzit ku ka tjetër mentaliti, dhe jam perfekt të shkoj të pi kafe, të diskutojmë, edhe ne bëjmë gjithmonë praktik me shqipë, sepse një ditë unë flasë rusisht, një ditë unë flasë shqipë, po një ditë anglisht, kërën shkoj me shoqë kërshë. Ja, në gjithë folëse dhe do të komunikosh me to. Po thua një fjalë në gjuhën Shqipe të cilën ti e ke pasur shumë të vështirë të mësosh, nëse të kujtohet tani. Nuk e di nëse unë kujtoh. Po, për para unë nuk e di si të tha y. Unë tha y, po dy, unë nuk tha edhe gjithmonë kur unë... Si edhe jirë, si është kjo? Këte, y. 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 Zanore, ne ke për zanoren. Po. Edhe këtesh për mu ishe me vështirë në... Se ju nuk e keni në alfabetin tuaj? Jo, ne kemi ju, ne kemi ju, edhe u. Edhe unë nuk bëj diqka të mesme, unë bëj apo ju, apo ju. Edhe unë vi për kafe, edhe do të përësi dy kafe, po ata mendoj që unë do kafe. Jo, edhe unë gjithë mundë, dy kafe. Do kafe, do kafe, do kafe. Sepse kur unë përasi, unë tha me dy kafe, edhe pastaj ata solle vetëm një. E të unë tha, po unë tha ty, a, dy. Mirë, tani e kemë suar ju në Shqiptonë, në? Mirë, okej, Borgjës e Fistik më kujtua mua, nuk e di ku ju kujtua tjetër në këtë moment vyja. Më kujtojt aktori ju në i mirë njohur Skëndër Salaku që shqipton të ju në mënyrë shumë artistike. Ka qënë një komedie bukur e jona me një Borgjës Fistik që mundohet të mëson të zanoret edhe shqipton të ju. Mirë, po një fjalë që të pëlqen një fjalë shqip, sepse fjalët shqip ka fjalë që kanë dhe kuptime shumë të bukura në vetë vete, përveç përdorimit të tyre dhe anës funksionale që kanë. Unë me pëlqen fjalët për dëshuri, që njerëzit tha për
njerëzit ku është me afer, ku është do shumë, edhe ata përdor shumë bukur fjalë, sepse ne në Rusi ne jemi pak e ftohtë, ne përdorim shumë me shumë me emri, por njerëzit këtu si dashuri, o yll, fir, zemër, shujëra, po. Zemër mo. Përdoren shpesh. Po, edhe këtë është bukur për mua, sepse gjithë këtë e vogël detaje tregoj për mua shumë dëshurinë këtë vendje. Mua më vjen mirë, sepse shërbim shumë i bukur ky yti, edhe më vjen mirë. Ti je një ndër vajzat e huaj që ka vendosur të jetojë në Shqipëri, sepse sot kemi parë në fakt, kemi ndeshur dhe takuar plot të huaja që kanë zgjedhur Shqipërinë për të banuar për shumë shumë arsye. Kështu që na vjen mirë që ti je do këtë vend dhe unë uroj që ti qëndrosh sa më gjatë dhe të ndërtosh një të ardhmë tënde ashtu siç ti e ëndërron. Ku e sheh veten këtu pas disa vitesh? Do të mbarosh fakultetin? Po, unë mendoj që unë mbaroj fakultetin mjekësi, unë do hap një klinik me teknik ruse, po, dhe do vazhdoj TikTok dhe do të tregoj me shumë njerëzën nga gjithë bota, si është Shqipëria në fakt, edhe unë mendoj që njerëzit do vi jo vetëm për Shqipëria, dhe do vi të takoj me mua, se unë do të tregoj si është Shqipëria, sepse unë kam pasur një eksperiencë për para, një dy vajze që unë nuk njoh fare, gjej mua në TikTok dhe ata vi për mua në Tiranë dhe ne shkojmë të bëj një dark, për të ha një dark bashk, edhe ata e pëlqen shumë Shqipërisë, sepse unë tregoj gjithë real life, po, realiteti. Edhe unë filloj shumë mirë kur njerëzit vi jo vetëm për këtë vendje, dhe për mua sepse unë tregoj këtë dëshuri për këtë vend. E qartë. Mirë, ti aktualisht je blogger, apo jo? Dhe le të themi që të ardhurat e tua i fiton në përmjet medjave sociale, si një blogger e tashmë që është këtyre në profesion. Po, për pare unë isha si backstage, unë nuk bej blogger shumë, edhe unë kryer një online kurs. Një kurs online? Po, me gjithë... Unë krijoj për thojnë, unë krijoj për qërpike, për fotografi, për të gjitha, qëfarë unë zgjej, unë krijoj. Jam shumë mirë me këte, edhe pastaj unë menduar pse jo të filloj të bej për mua diçka, të bej menaxhim rrjeteve sociale për mua. A, pra du me thënë ti ke bërë menaxhim të rrjeteve sociale për të tjerë më herët. Po, për të tjerë dhe të marë manifestim. Ke punuar si menaxher e medjave sociale. Tani ke vendosur të ndërtosh medjat e tua dhe ti menaxhosh njëkohësisht. Edhe tani unë kam, si unë tha për para, tre rrjetet sociale, që unë bejnë tjetër gjuhë, për shembull Instagram unë bejnë rusisht dhe anglisht, sepse unë kam shumë njerëzit që... Që të ndjekin edhe që duan të kuptojnë se çfarë ndodhë. Po, edhe TikTok unë bejnë anglisht më shumë, sepse unë do gjithë njerëzit të kuptoj këte, po edhe disa video unë bejnë në Shqipë, sepse ata ka shumë qef të dëgjoj si unë flasë Shqipë. Edhe unë kam Telegram me rusisht. Bukur, në i këngë shqiptare ke mësuar dërë tani? Unë nuk mësuj këte, por unë me pëlqen shumë të dëgjoj, edhe unë e di shumë këngë ka Shqipëria, por këngë i pare ishe Morë Fjallë. Aha, bravo! Tu, na prege në tela, sepse është një këngë vërtet shumë e bukur edhe na vjen mirë që ti ke dashur ta mësosh të këngë. Ku do t'i bësh pushimet si vjet? Nuk e di. Unë mendoj që do shkoj në Vlorë. Dhe do bëj udhëtim atje, do bëj disa bukur video. Me siguri që do kënaqesh atje, sepse është një vend fantastik edhe do të kesh mundësi edhe për t'u argëtuar. Unë të falenderoj shumë që ishe sot në studio me ne. Edhe ishte bisedë shumë e këndshme, edhe ti shumë e këndshme me gjithë historinë tënde, kështu që të falenderoj shumë që ndave sot me ne. Turoj më të mirat edhe suksese. Do ju. Faleminderit shumë për ftesën. Jam shumë e lumtur që jam këtu, edhe unë shpresoj që gjithë njerëzit që shikoj pëlqejnë, dëshiroj më shumë me këtë vendje. Je gjithmonë e mirëpritur në studion tonë. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit e dashur. Kthehemi pas pak, kemi një hapësirë publicitare. Kthehemi shpejt.